Sa i ironizon, marveshja atyre ka fillu qysh kur i prisi palatin të uti ftohtë në Vlorë, 2013, pasaj marveshja 2 në 2017, kur mbrydhi çadrën, po. Dhe marveshja e 2021-it, a i gjithmonë e ka qik për dhe, në ka qik ne, kur vinte dhe në thoshtë e Lenin, si maroj protesta, se kështu ka thonë Lip Bartë, në nëzite, në përplasë me policin, me gazë dosjetës, dhe ju e dini shumit se që nga ka bua i një. A i shiti dhe theatri, a i shtë akoma i shiti dhe kam përshqit me të fakt në të amit që kam ke grupi ati, që ata po përgatitën bëjmë bashkë qeveritës në sinë mars. Pra ne po kryojmë këtë ministri dhe reja që të punësoj partinë e vogët të lullit. Ky është vendimi im. E kuptoj, e kuptoj. E shoqat nuk është parti, po ha e. Edhe për ju. Edhe për doktorit i urojë, sidomos doktorit i fundjavë të mbarë. Në që kuptim, sidomos doktorit i fundjavë të mbarë? Për knoqë dhe la bëqef. Knoqë dhe la bëqef. Si, bëqef. Në qa forma? Bëqef. Me, e bëqef. Zë që qa bëj shpirë të ty, doktor? Qa bëj shpirë të ty? Mirë, o la bëj. E përshëndesim zotrin, dakor, të ndërkohë miqtë dashur do të shohim edhe zhvillimet më të fundit, por sigurisht edhe mesazhet tuaja të shumë të janë, mirëmëngjes syri, luli i duhet Ramës. Edhe mundë. Dhe një urim nga Zoti për atë që i ka bërë PD-s. Urim? Urim. Ma mërë mundë. Po urim e quen ato? Urim e? Janë u mërë shumë. Në mje. O flakë, luli ndoshta nuk i duhet asë dreqit, por i duhet shumë nënës dhe babës së dreqit, që është ka një emër, emër mbi emër, që është edhe me post në Shqipëri sot, të lartë shumë. Kërëministë, Genti, dakord, Genti, falenderit për mesajin, në gjithë flave, Lulushi duhet byrektoreve, edhe kjo nuk është pa vërteta, në të drejtën. Si i përqime e vërteore, nuk është të është kru. Di, i qeshë sytë byrektores, sa e shëfë dhe ojë. Ndërko, dy në djeshme, përveç këti lajme që u e klipsuat gjdo lajme tjetër, Dallëndyshe Bici, kreu i kadastrës, drejtoreshe e kadastrës, refuzoi mandatin e deputetit. Se ajo që më bëna metet, edhe e tha, kam shumë pun ke kadastra. Në fa ka shumë pun. Kadastra është vënë... Qa vëndi është? Bënë një kryrës, do refë shkotë në parlament, da ka, da ka, da ka. Zë të fletë është parë, kush fletë? Mi në dakord, rritë nga fundi, po kënej nga kadastra fillohet dhe në mëronër jo. Ka lek i kadastra? Ka. Ka vënë në Shqipërisë ka lek, mo. Tjerë vetë ati. Tu lek buët në nëzemë nga dhe u lekun. Ata, se unë jo. Se ma gjizoti. Po më bështet njerë, më njerë. Po jo, po qëne. Ja, u të më bështet, asë su tja sun. Nuk marrë vesh nga lekët. Si bokër. Si bokër. Se që dojë më thëmë? Ti e ke biznesin. Lullit i duhet taulantit, ata janë monstrat e Shqipërisë që vdekshin. Ok, më falë. Bo, bo, me gullira. Me atë që... Ok, me. Me këshu me gjërat. Me grajësia. Flavio, lullit vlen aj sa ato në përkëmbë, kur janë në përkëmbë. E kam parasysh. Kje parasysh? Kur shkom e vrap. Se nuk e dijet. Mirë më gjësë jeni numri një, kur e morën e pru në PD, e promovuan për asë, për kur e panë që doli, për e shajnë. Këshu si lulli janë dhe ata që i shkojnë brapa dhe atyre që për e lusim për bashkim. Iste në fakt akuzë kjo ndaj edhe deklaratave të sullës që bëri pak ma herë të unë kafesheta. Mirë më gjësë i uje... Ui, ui. Ua, Flavio, është e thjeshtë për të kuptuar. Lulli i duhet të larove që ka me vete dhe ka po i qeverisë për pazaret. Okej, Lulli i duhet Ramovicit të Flavio se janë të dy një loj. Edhe këj popull do në baroj punë me ta. Flavio, si ka mundësi që 61.000 ndjekësit e Lullit në ruan njët dhe Lulli shpëtoj? Sa një randër? Do këtë bërë vaksinën? Qërke, mu e ka mërë kopë. Si ta, kanë vdek një shumica atarve. Sa shumë pas kaldek, më burë. Masakën? Qalu partije, partime pas firme, hy. Klyshi Sorosit Basha i erdi prap në ndimë zegarit, medaljën e ti për të shmangur vëmëndin nga afera historike me Megoni, kalli. Me thënë drejten,
e frikshme ajo afera. Përshëndetje Flavë, doktor, si themelues i PD-s dhe fitues gjithnjë për PD-n seksionin tim, me gjë ju them dashsulës Ferdinand Xhaferrit, Lushnjarit me Bostan. Koreshit, domethënë. Po, Koreshit. Gështenjës, Gjekmarkut, Eldon Bushatit, Likës, Hiles, Mediu dhe tjerë, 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 një sekund, se edhe të tjerëve si këta, se ne, demokratëve, nuk në interesojnë lëvizit tuaja për të bërë sërish deputet me bashkimi artificiale të PD-s e konfederata. Demokratëve e votuazve të PD-s ju interesojnë të paraqiten demokratëve përfajsuaz dhe kandidat për deputet njerës si Berisha, Këlliqi, Topalli, Boqi, Bilukbashi, e të tjerë, tjerë si këta, apo si Këshilltari e Bashkisë Shkodër, Shkreli, që janë besnik të demokratëve, pranë demokratëve dhe figurat të politike të papërfolura për korrupsion, kalofshi mirë. Në fakt, ndezi ish i pashë dhe mesazhet edhe gjatë intervistës së zotit Sula u tensionua pak atmosfera. Mirë. Mirëmëngjes syri nga tropoja e largët, në qoftë se rithemelimi bën pak me Bravën, të gjithë ne dalim kundër dhe fiton Rama Lirshëm. Mirëmëngjesi, Luli duhet byrektoreve. Flavio është shkëputur linjën në Vlorë. Kemi në fakt probleme teknike. Pyetë zotin Sula, ka dalë ndonjëherë në bazë apo bën mbledhje zbritje nga perdet? Jo, ka dalë, po nuk e dim se ç'i thon baza. Përshëndetje zotrin gazetar, në këtë vend çuditërat nuk kanë mbaruar. Kryeministri jon do na krijojë ka një ministri të antikorrupsionit. Po, është vërtet në fakt. Në një shtet me institucione si kontrolli i lartë i shtetit, spakun e famshëm, një katër nivele gjykatash, po ai ka dhe një drejtori antikorrupsionin kryeministri. Po mire, ka brenda atë. Po është brenda. Po, po, po. E po tani? Është thjesht në këtë nivel të papartë korrupsionit në të gjitha nivelet e qeverisë qendrore dhe vendore, kjo ministri e re që po krijon Rama është krijes vetëm për të mbrojtur korrupsionin, do përdoret si makiazhi qeverisë së kalbur në korrupsion. Vazhdoni të telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Dëgjoj, po deshe një minutë nuk do ta mbyllësh telefonin. Kam frikë. Jepi. Urime për emisionin. Po, ul zërin e televizorit edhe së të ndërpresu, asun. Po, ja, ja e ula. Po, shkrepe. Dhe jo, shkurti mishtare me doktorin personalisht. Në një byrektore në Tiran ka ngell një byrekt me një pres të gjatë të zi. Mirë, falim derit. Shema, ta është në kam frikë, po, të... kam frikë? Që shë të dikë? Unë të hamë byrekun. Mërde? Ja, kam frikë. Më sa më keqë. Bëhet vesë bëreko, më. Mirë, ashtu. Bëreko për ndamë. I e prirur dritë vesëve. Ja, s'kam ne bëj. Mirë më gjesë, mundësish pjete bashën me që disa kanë vdekur, po a kanë lindu njërës të tjerë, se përsa di më shumë lindu se vdesin. Më pa pjellën si për tjeta. Nuk e di. Pu, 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 minone, la nomë kjo lulli. Edhe lënë në një njërë, që di më të që. Mirë më gjesi o herojnë. Na u zgjua lulli, tani kemi teatr. Pisi, thotë. Pisi. Kemi më gjesi o quna, apo flisni për Luan Ramën, apo për Ramo Serbin, shumë vonë, tani. Ndërko, vazhdemi telefonat të dralo, mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Përshëndetje. Në uroj shëndetë dhe më të në barë. Gjithashtu. A jemi shumë? Klasisht për lukën, është për sytën tatë të në ingotirë që kanë lorë dhe kanë erë dhe të në për kukallu. Oke. Ose në në klasin për kukallu dhe për fmi të tonë. E drejtë. Duam që të dinë, se ti po të në të dretë. Do shkojmë aty që është e dretë, apo do shkojmë aty që është ajo që është me të rëvira dhe me tonë. Ne, si demokratë, e mbështesim dhe nga mbështesim gjithmon partitin e njëtije. Por ama, me Lula e me Sula e tjerë nuk bërë të dreja. Asi një bashkë me këto dhe njëtë. Dhe kisha një urim për të njëtë shqiptave që i marë nga të një kandidatë të kërko. Shef, këshu... Jam fetish. Nuk të kap... Nuk të kapim dot në tel për ti dhëm, përgjigja saj pyetje Lulushi duhet vetëm Ramës, është njeriu më fytyr shtazore. Fytyr shtazore. Shtazore. Është personi VIP, po me P përpara, pra pa vlerë. Në Shqipëri, faleminderit, faleminderit edhe juve zoti Ibrahim. Edhe ndjes nëse se keni kap dot linjën, Luli duhet Ramës që të mirë. Më ndjesë se Luli kujti duhet ati të 17 majt, asaj mbrëmit të gjatë që e paske shjuar shumë mirë dhe i ka
dhe i them Lulushit si antari PD-s, jam shëndoshe mirë dhe nuk kam vdekur dhe të më marrë të keqen. Edhe okay. Por nëse ka vdekur dikush është Luli, po ka mbet i pakallur. Ja, po mirë tash. Këndoi populli Djeo Çuna Luli Luli. Imagjino rimën besoj. Se është rimë dukshme. Po pak me në tekstë mërë dhe mirë. Nuk e u me... A mund të pyes o Flavio, ku bëta Spiropali në mori mali me pa? O, gen pjetër edhi, doktorin. Jo, mu ka mërë mali. Edhe ty të ka mërë mali, e kuptoj. Vazhdojmë i të referat tjetër atër të qmalimi. Alo, më mëgjes. Ko quna të mërgullusëm, më mëgjes. Mi mëgjes. Mëgjes. O Flavio, nuk du të klasë për temën se Luli duhet gruz familjes të dhe atyme që ka për qarja sa shok dhe a ti si është mua bedi Flavio të qarë zemër të, ne me vërtena pukërej për stjena pudalejnë për i veo dhe po t'i veshë asje nuk fitet për stelbit unë nuk duha si politikan që ka qenë kryet qeverisë në 35 a këne për let atë të klasë pak për status quo në va për gjëndjen që jemi tani. Tani, Fabio, jeta Fabio është në tre bazat më të... Me që po e përmesh shpesh emrin tim është Flavio, për nuk ka problem. Nuk... O, po doktorin e duj qik më shumë, falja. Jo, jo, vash, vash. Stop, hajde. Më thuaj, për status quo. Hajde, për mi më hajde, së nga që tishtin, nga që ishte ti aty me rëgjire, pa ne të ashtu. Jo, jo, folë lyshim, pa me. Oke, okay, zemë, gjo vajnë ta tani. Se tani, në në pojë për pudalemë, dhe më tuna, se dali këto së do analisë ato përvatët në përstudje, për si se të një për, për realitetin e pulideot. Po qa bëshkë, o zemë, a jetë është në shkurë dhe vla, ne patët të tanë sistimi të kjo toke për dëllushme që quëtë Shqipëri. E të jetë është në tre baza, vla. Shëndeti, ekonomia dhe siguria. Jemi në dakon tuna këtë të tre? Tam shëndeti. Po, makabër është. Ma, o zemë, a kërë ka vërnë kërë shëndetisë qunin më horë, më hajtë, më legendë, dhe këtë kje padi këtë paloshin që shëndë së pak të ti do vërë. Beqirë, që e padi këtë. Që e padi këtë, vërë beqa? Beqa, beqa, sigurisht beqa. Bravo, tani dhe ne vëtum këte, unë vetë jo, po vëshë ta, do në vëshë. Detin e sive qiptarë, dhejshve tonë, nonave tonë, atë jalet e një doktorit deshtët, një një rrës në pyrë. Kërë alatë turit më negativ në Tiranë në buri dhe o. Iku shneti. Kush ishte e dyta ekonomia. Ekonomia. Po si mund të aleshti ekonomin i mësusit anglishtë që si me folas anglishtë, po. Po të shqip. Po si mund të aleshti legët e kësat familjës që që e Shqipëri më buri dhe o. Një person që s'ka si lidhe me ekonomina, po që sot është kërkim. Është horë, u bënë dy horra, jemi në dakot. Igu. Siguria. Është treta, është siguria. Po është i veti i përfolën për krimet dhe bandat kriminale, krita u lanë bala. Po si mund të aleshti sigurin e fnive tanë, vla, i gjalli, të zbune këtë gonqën, të zbune... Pa jo, priti, se gonqën, siguria fillon me Samir Tahirin, kampionin, gjigandin. Nga që ta sa shtaru shponë, se janë të ty quna të horra të Tiran, të ty të përfshirë banda kriminale. Po si ka mundësik ta Shqiptar të zanë kovën tit, dhe që të rrujt të shmi dhe të nënat e prindri tonë, dhe një kube horra të ty. Po kjo është transime për i dhe, por me i tonë të dumit vetëm për këtë tre, se të avanë që ta është botën, për shëndetit, për ekonomin, si ke dhonë quna të më negativ të mutëm. Po si kjo pra është situata, e më dali këto përvatët, do të dënatisët dhe për studio të të gjasë të janë në shqipë lutë, edhe flasin për honën, për masin. Kërë e vërteta është kjo, ti ke ministrin e kësajt e sigurisë, një legendë që në bu, nuk e dona, po më gjemë për një komend pozitiv për ta ulanë për të du, edhe unë, u t'ja vim një euro, bërë. Gjemë një komend pozitiv për ta ulanë balë. Gjemë një komend pozitiv për këtë që është në kërtimë që i dha lekët e shqiptarëve i menagjon dhe t'i horri që është të në Bahamas. Gjemë në burë, gjemë një komend pozitiv plutë për një nga të tre gjurë të ola, bërë. Që dhe falimderit... Për një komend pozitiv për e një beqen, më burë. Për si për ti t'je pobre shqiptarë, bërë, e ti shtë ndetin që është gjoja më kyte, është pej t'i jetës, ja letë dorë një palosh një burë. A e është definishe palosh një burë, ti mund t'ja e qartë, e qartë. Jemi dakord. Jemi absolutisht dakord. Dakord, të përshëndesim zotrin. Mirëmëngjes, Flavio doktor, akoma nuk është zbardhur 17 maj.
Qa pretu? Pretu 18. Buongiorno ragazzi, një vit të mbarë shëndet plot familjarisht për Lulin 77 21 2 22. Sa i ben? Aq. S'u kam i dën. Un ka besoj që ka njerëz në Tiranë që besojnë vërtet që është. Unë kam humbë si koncept që doli dhe më fiksu tani. Sa ai është problemi, doli në televizor. Përshëndetje, jeni shumë të mirë. Bëj pak sigurisht shumë mirë. Faleminderit. Luli është personi më i nevojshëm që ka ardhur në Partinë Demokratike. Nuk e di kush mbeti si ta them. Kush mbeti me pasoja në takimin të pallati ku takuan në 17 maj Edi me Lulin, por Edi ka siguruar shtrenin politik të Vuçit, që është e sigurt. Mirëmëngjes Flavë doktor, Luli duhet dreqit që kanë barë këra mafiozit, se të nxere ka gjithë kapako. Unë ju përshëndes juve dhe doktor Berishën, a thotë zonja Zamira, edhe ne ju përshëndesim, qau Flavë doktor. Demokratët nuk kanë vdekur, Luli ka vdekur, i duhet Ramës, Aulantit dhe bandave. Luli të flasi çfarë ka bërë bashkë me Ramën e gjiknur, na ka gjithë dhe Luli në shpallin e Berishës të ngrata. Fo Luli se do dalin në herë të avon faktet. Aq falco je o Luli sa... Mi, edhe ma... E ke përshu. Mi më gjithë s'kujti duhet Luli, po i duhet vetëm Ramës dhe demokratve të vdekur. Okej, okay? Mi më gjithë Syri, Lulushi nuk i duhet as... A i shqit interesat e demokratve, me pas mundësi duhet ndëshkuar si tratharë, në thot Avnia. O Flavë të dëgjosh kur flet Lulin, si kur e imaginon vetë. Sha! Partia socialiste... Okej, okay. Një mesazh që nuk e lexojnë dot. Luli është vegël dhe në këtë botë ka vegla që vlen shumë çka. Ai që e ka bler këtë vegël i duhet ushtarit qeverisë. Historikisht tradhtarët i kanë kushtuar më shtrenjtë se vetë armikut më të keq të shqiptarëve. Mirëmëngjes Flavi dhe doktorët, jeni më të mirët në Shqipëri sa për temën ku i duhet Lulushka. Nuk i duhet as dreqit, i robit, Lulushka, mbas një gjumi të gjatë, i del droga dhe koka nuk. Ku ka surrat për droga, e? Lema, të katë. E vetë mja e barë që mund pia i është gjiza, ta marri me unë gjizën. Qa gjizën? Bëreku me gjizë. Ose të bardhën e vezës. Bardhemën? Bardhemën, qa që është? A është e syrë të. Nuk i dihet çfarë mund piluli, por nuk e shoh këtë droga. Megjithatë ne kemi një drogë tjetër, më të dashur janë reklama, do kalojmë në një shkëputje të vogël dhe rikthehemi më njëherë me mesazhet tuaja të shumta dhe telefonatat sigurisht.